Përshëndetjen zënës të dashur. Unë jam Vedat Ademi, arsimtari historisë dhe për ju sot do të prezentoj njësinë e radhës mësimore nga lënda historisë për klasën e 6. Njësia sot më mësimore titullohet Senati Romak dhe përfaqësimi plebej. Rezultatet e nxënjes për temë mësimore janë: përshkruan mënyrën e funksionimit të Senatit Romak dhe përfaqësimin e plebejve. Për të arritur këtë rezultat, në fund të njësisë, do të jeni në gjendje që të përshkruani mënyrën e funksionimit të Senatit Romak dhe identifikoni format e përfaqësimit të plebejve. Si zakonisht për ju, kemi përgatitur një fjalor të vogël për të sqaruar disa nga fjalet e panjohura që mund të hasni gjatë trajtimit të kësaj teme. Për shembull, fjala konsul janë udhëheqësit e Romës në kohën e Republikës. Censor janë zyrtarë romak që mirëshin me regjistrimin e popullsisë dhe të pasurisë së tyre. Pretoret janë drejtuesit e gjykatave. Veto është e drejta për të kundërshtuar vendimet e një organi vendimarrës. Senati Romak. Senati Romak ishte një institucion politik e qeverisës në Romën e lashtë. Funksioni zyrtar i Senatit ishte të këshillonte udhëheqësit kryesor në Romë, mbretin, konsulin, gjykatësit e tjerë, me dekrete dhe rezoluta. Emërtimi i tij rrjedh nga fjala latine senex, që ka kuptimin i moshuar, pra romakët me këtë emërtim nënkuptonin se ata që synonin senatin duhej të ishin burra më të moshuar dhe më përvoj. Këtu keni një ilustrim nga një mbledhje e senatit. Thuhet se themeluesi i Romës, Romuli, krijoi senatin e parë me një përbërje rreth 100 vitash, por shumë pak dihet rreth rolit të tij në kohën e periudhës mbretërore. Në periudhën e Republikës, Senati kishte 300 senatorë. Në fillim të kësaj periudhe, shumica atyre ishin antarë të familjeve kryesore në Romë, që do të thotë se ata ishin patrec. Numri senatorëve ndryshoi disa herë gjatë historisë së tij. Në kohën e Julit Cezarit, me vendim të tij, numri i senatorëve u rrit në 900. Ndërsa Augusti pas reformave të tij e zbriti atë në 600. Për zgjedhjen e senatorëve në një kohë e bën konsulit. Por kryesisht gjatë ekzistimit të senatit ata emëroheshin nga censorët, që ishin zyrtarë romak që mirëshin me regjistrimin e popullsisë dhe të pasurisë së tyre. Senati Romak kishte udhëheqësin e tij të quajtur Princeps Senatus. Ky emërtim tregonte se ai ishte senatori i parë në listën zyrtare të senatit. Ai zakonisht ishte një ish konsul dhe ishte një burr shumë i moshuar. Ai kishte disa privilegje në krahasim me senatorët e tjerë, të tilla si e drejta për të mbledhur senatin ose shpërndar atë. Gjithashtu, ai vendoste përpikat e rendit të ditës. Gjatë mbledhjeve vendoste radhën e senatorëve që diskutonin dhe se kush do flasi parë në rast se e kërkonin fjalën dy senatorë të rangut të njëjtë. Ishte një post prestigjos dhe ai e cili mbante gëzonte respektin të masës së gjerë. Senatorët e zgjedhur kishin edhe disa privilegje. Ata fillimisht kishin një veshje unike, që ishte kryesisht një lloj fustanele e gjatë që quhej toga. Ishte e bardhë dhe mbanin një shirit dallues që kryesisht ishte me ngjyrë vjollce, unazën senatoriale dhe këpucë speciale. Kishin përfitime të caktuara në të holla, atyre u rezervohej një vend i veçantë në festival dhe në lojra të ndryshme. Kishte edhe kufizime. Asnjë senator nuk mund të largohej nga Italia pa miratimin e senatit. Nuk kishin të drejtë të kishin anije të mëdha.
ose të bënin oferta për kontrata shtetërore. Në hënën tuaj të majtë keni një ilustrim se si dukeshin në veshje senatorët romak. Përfaqësimi plebej. Plebejt ishin shtresë më ulët e popullsisë që mund të ishte e lirë, por nuk gëzonte të drejta politike. Kështë shtresë e përbënin zejtarët, tregtarët, buqit, ushtarët e tjerë. Plebejt kishin vetëm një organ përfaqësues që ishte këshilli i plebejve, i cili në një periudhë të gjatë nuk kishte rëndësi politike pasi patricet kishin të gjitha organet vendimorse në Rom. Duke qenë shtres pa shumë të drejta elementare, me mungesën e privilegjeve, mungesën e përfaqësimit, pagesat e larta të taksave, plebejt filluan presionin e vazhdueshëm dhe në mënyra të ndryshme që të ndryshonin gjendjen e tyre. Patricet, duke ditur se plebejt përbënin pjesën më të madhe të popullsisë romake dhe të trembur nga revolta e plebejtve, filluan të bënin leshime në raport me përfaqësimin dhe të drejtat e tyre. Dhe leshimet e patrice më të rëndësishme rrëth përfaqësimit plebej ishte mundësia e zgjedhje së tribunve të popullit nga ona e plebejve dhe formimi i tribun plebis, apo tribuna e plebejnjive. Numri i plebejve i përfaqësuar në këtë organ ishte gjithmonë gjysma e numrit total të tribunve të popullit, ku pjesën tjetër e përbënin patricet. Rëndësia e tribunës së plebejve ishte e madhe për mbrojtjen e të drejtave dhe përfaqësimit të tyre. Më të u rrit roli i këshillit plebej dhe vendimet e tij tashmë gjenin zbatim. Po ashtu, tribunët plebejnë kishin të drejtën e udhëheqjes së asamblejës së tribunëve. Gjatë shekullit 4 para Krishtit, plebejnë filluan të emroheshin dhe në organet të tjera udhëheqjese, si konsul dhe komandant të ushtrisë. Në këtë kohë, vazhdonte të rritej përfaqësimi i plebejnëve në pozita të ndryshme zyrtare, ku përfaqësoheshin plebejnët. Këto vlen të përmenden censorët, pretorët, që ishin drejtuesit e gjykatave, i delet, zyrtarë të lartë që kujdeseshin për ndërtimet publike, kanalizimeve, usjellësit të qytetit, aktivitetet sportive, furnizimet me ushqim e tjerë. Me gjithë këto zhvillime, plebejnët vetëm se e vun themelet e një përfaqësimi të barabartë me patricet. Pas fillimit të përfaqësimit në senat, gjatë shekullit të tretë para Krishtit, tribunët plebejnë kishin kompetenca shumë të mëdha. Ata kishin të drejt të thërrisnin senatin dhe të propozonin pikat e diskutimit. Kishin të drejt veto për vendimet e senatit. Dhe në fund të dashur nxënës, e keni për detyrë që të formoni një tabel si kjo dhe plotësoni atë me të dhënat e kërkuara për senatin romak dhe format e përfaqësimit plebej. Pasi ta keni plotësuar atë, e dërgoni tek arsimtarët e juaj. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për njësi në sadme mësimore. Shihemi në takimet tona të radhës.